e ndërsa për aksin nga Milotit në Murishan, jemi duke pritur në bazë të një financimi të WBIF-it projektimin nga konsulentët që janë miratuar. Sigurisht që përveç rikonceptimit të projektit, ne nuk kemi hequr dorë nga asnjë kërkesë teknike që kemi pasur për këtë korridor, duke qenë të vendosur që ky aks të ndërtohet sipas të gjithë parametrave të Bashkimit Evropian dhe ashtu siç është vendosur nga konsulentët me të cilët kemi bashkëpunuar ngushtë nga dita e parë. Të gjithë segmentet do të ruajnë parimet kryesore, mund të menaxhohen si segmente unike. Ndërtim dhe operimi i tyre nuk ka ndërdvarsi nga njëri tjetri, kanë fizibilitet financiar si segmente të shkëputura, totali i tyre nuk shkton koston totale të investimit të llogaritur në segmentin 114 km Milot-Fier. Të gjithë segmentet e korridorit do të jenë të shoqëruar dhe me një rrugë dytësore ashtu siç e kemi deklaruar çdo herë, që do të jetë një alternativë për qytetarët, të cilët do të kenë mundësinë e zgjedhjes për të përdorur autostradën e shpejtësisë së lartë të kategorisë A apo rrugët ndihmëse, të cilat do të jenë rrugë të kategorisë C, por që të dyja në përmbushje të plotë të parametrave të sigurisë rrugore. Në ndërkohë, shpecia e lejuar në aksin kryesor me pagesë, pra në autostradën që do të ndërtohet të tipit A, do të jetë nga 90 deri në 130 km. Zhvillimi i këtij projekti synon të ketë një sër ndikimesh direkte apo indirekte në ekonominë e vendit tonë. Po përmend disa prej tyre. Rritja e ndjeshme e punësimit, kushtet më sigurta të drejtimit, pra më pak aksidente, më shumë siguri rrugore, kosto më e ulët e transportit, rritja e turizmit për të gjithë Shqipërinë nga veriu në jug, përmes shkurtimit të distancave, jo vetëm nga qyteti në qytet, por dhe nga aeroporti në aeroport, duke pasur parasysh që kjo rrugë lidhet me nyjen e Milotit, pra të gjitha prurjet nga aeroporti Kuksit, kalon në Kashar shumë pranë aeroportit Tiranës, ku do të ndërtohet një nga nyjet më të rëndësishme të shpërndarjes së trafikut, qoftë për aeroportin, qoftë për autostradat që ndërlidhen në Tiranë, dhe sigurisht kalon mjaft pranë aeroportit të Vlorës, duke ndërlidhur kështu të gjithë rrjetin e aviacionit civil përveç pjesës së autostradave. Do të ketë një ndikim të ndjeshëm në tregtin e jashtme të vendit dhe nxitje ekonomike të tjera, të cilat do vinë në mënyrë indirekte.